Tre persona kanë mbetur të plagosur në ambientet e një lokali në rrugën Pjetër Budi në kryeqytet si pasojë e shpërthimit të një sasie tritoli. Sasia për rreth 500 gramë lëndës shpërthyese u vendos në lokalin të cilin administronte shtetasi Armando Ceca, biznesmen në fushën e ndërtimit. Për pasojë ky i fundit ka mbetur i plagosur pasi shpërthimi ka qenë tepër i fuqishëm, kjo për shkak se edhe sasia lëndës plazës e ishte e madhe dhe për pasojë mbetën të plagosur edhe dy shtetas të tjerë, Julian Cela 23 vjeç dhe Artur Shara 46 vjeç. Armando Ceca dhe Julian Cela ndodhen në gjendje kritike për jetën dhe pasi ndërhyrje kirurgjikale, sipas ndrejtorit të spitalit ushtarak bëhet me dije se dy të plagosurit kanë mbetur të gjymtuar, ndërsa Artur Shara 46 vjeç është lënduar lehtë dhe ndodhet jashtë rrezikut për jetën. Armando Ceca dhe Julian Cela janë në gjendje të rëndë, ndërsa Artur Shara ka dëmtime të lehta pa probleme për jetën. Julian Cela ka amputim të dy këmbëve, ndërsa Armando Ceca ka amputim të këmbës së majt, ndërsa këmba e djathtë ka një plagë penetruese. Nësa për gjendjen e saj të më vonshme do të shikohet. Gjendja e përgjithshme e tyre është e rëndë. Të dy këta do të trajtohen në reanimacion, sepse kanë humbur shumë gjak. Menjëherë në vendin e ngjarjes shkuan shërbimet e policisë, u formua grupi hetimor në përbërje të cilëve ekspert kriminalist, ekspert të lëndëve eksplozive, ekspert xhenier, të cilët po punojnë në drejtim të administrimit të provave materiale dhe hetimin e kësaj ngjarje. Kjo është hera e dytë që biznesmeni në fushën e ndërtimit Armando Ceca vihet në shënjestër të një atentati të tillë. Në datën 4 shtator 2013 në rrugën Siri-Kodra, një sasi tritoli është vendosur biznesmenit në foristradën tip Volvo me targa AA 779 CX. Shpërthimi ishte i lehtë duke shkaktuar vetëm dëme të vogla materiale.